Ndërkohë, si që e përmendëm pra, Mehmeti, jemi drejt të dy ndeshjeve të fundit, sa i përket kësaj kupe bote, nuk e di, prisje ndonjë surpriz nga përballja Maroc-Francë? Mendoj që nuk e prisja, sepse normalisht më surprizoi mënyra se si i përgjigjet Maroku mas avantazhit të ekipit të Francës, por besoj se e kishte cualitetin ekipi i Francës që ta kalonte Marokun, edhe pse me vështirësi, mendoj, sepse mënyra se si Maroku e interpretoi ndeshjen, të krijon respekt dhe të imponon atë të të ndryshoj mendimin për skuadrat e vogla. Se nga një ndeshje mund të themi deri diku e balancuar, madje ishte Maroku që mbajti dhe përqindjen e topit në një shifër gati 60%. Edhe pse Maroku, Enrico, ishte një skuadër e cila duke që rëmbeu zemrën e të gjithëve me forcën e zemrës dhe me shpresën që ata paraqisin në fush, unë si tifoze e Francës duhet të them që isha me Francën, bëja tifo për të. Por megjithatë edhe Maroku dhe lojtarët e Marokut ishin shumë të shpejtë, ishin ata që ndodheshin edhe pranë lojtarëve francez, pranë Mbappé-s gjithmonë mbrapa tij për t'i frenuar në aksionet, por unë jam e lumtur që Franca është në finale dhe uroj që të fitojë. Ndërkohë, Engeleta, një finale Argentinë-Francë, por nuk e di sa brenda parashikimeve ishin këto dy skuadra, po ndoshta të paktën edhe sipas lajmeve, sipas mediave, por edhe parashikimeve mund të prisnim ndonjë emër tjetër si Kroacia apo Maroku? Jo, absolutisht jo. Dy skuadrat favorite për qenë në finale, pa dyshim që ishin Argentina edhe Franca, të paktën duke ju referuar fazës gjysmë finale, por edhe duke ju referuar parashikimeve në vigjilje të këtij kampionati botëror, Franca ka qenë skuadra më e kuotuar për qenë pjesë finales së madhe të 18 dhjetorit. Po ashtu edhe Argentina, duke qenë se pjesa e Argentinës është edhe Lionel Messi dhe të gjitha parashikimet apo të gjitha dëshirat edhe bookmakersat e kanë vërtetuar këtë shpesh edhe me kuotat e tyre ishin që kjo ishte mundësia e Mesit e fundit për të qenë pjesë e kësaj finaleje, por edhe për të krijuar mundësinë e fitimit të këtij titulli botëror, kështu që Argentina ka qenë një skuadër e kuotuar. Jashtë parashikimeve doli Brazili në fakt që ishte një nga favoritet për të qenë pjesë e finales, por që u largua në fazën çerekfinale. Ndërsa për sa i përket Kroacisë dhe Marokut, natyrisht që ndoshta ndonjë mendje e çmendur mund ta priste që të ishin pjesë e finales, por realiteti i futbollit nuk mund të bëj skuadra të tilla pjesë të finales. Maroku e shënoi historinë e tij, u largua me kokën lart nga ky kampionat botëror, arriti që të sjellë një skuadër afrikane në fazën gjysmëfinale, është hera e parë, ndërkohë që në vitin 2002 ka qenë skuadra e Koreës së Jugut, një skuadër nga Azia që ka marrë pjesë në fazën gjysmëfinale, gjithmonë në fazën gjysmëfinale kanë marrë pjesë skuadrat që kanë potencial në futbollin botëror, ato që kanë histori, ato që kanë edhe statistikat natyrisht, por edhe përbërjet e tyre që i favorizojnë natyrisht shumë për të qenë pjesë e elitës më të madhe të futbollit botëror. Maroku ishte një outsider, ishte le të themi surpriza e këtij kampionati botëror, bëri shumë mirë për aq sa bëri, nuk duhet pritur më tepër nga kjo skuadër. Ndërkohë që më shumë tani duhet të përqendrohemi të flasim për Francën dhe për Argentinën, sepse Maroku është një histori e kaluar tashmë. U shënua në librin e artë të kampionateve botërore, ndërsa Kroacia hyri si një skuadër që kishte disa probleme të vogla, bëri shumë mirë, edhe pse ishte një skuadër mjaft e diskutuar, edhe një ndeshje e diskutuar edhe për sa i përket gjykimit ajo me Argentinën. Gjithsesi, skuadra e Dalic them se i mori maksimumin këtij kampionati botëror.